Mirëdita të ndruar shikues, përshëndetje kudo që ndodheni. Po takohemi në emisionin Voyage, un jam Korab Lecaj. Dekada më e rëndësishme e historisë së Kosovës sigurisht është dekada e politikës paqësore dhe luftës. Përkatësisht 10 vitshi 1989-99. Është dekada e Ibrahim Rugovës dhe ushtrisë qlimtare të Kosovës. Është dekada shumë ngjarjeve, greves minatorëve, themelimit të lidhjes demokratike të Kosovës, helmimit të nxënësve, demonstratave të shqiptareve dhe shtypjes e dhunshme, mbylljes e RTP-s dhe rilindjes. Ngjarjeve politike Prishtinë-Washington është dekada e lindjes së ushtrisë qlimtare të Kosovës, konferences së Daytonit, dekada e shtëpive shkolla, dekada e pajtimit të gjaqeve, dekada kur për herë të parë Shtetet Bashkuara të Amerikës hapin zyrën, domethënë në Prishtinë. Është dekada e flijimit të familjes Jasharin në Prekas dhe luftës së ushtrisë qlimtare të Kosovës. Sot e emisionin Voyage të nduar shikues në kujtim të presidentit historik Ibrahim Rugova në 16 vjetorin e vdekjes së tij. Do të diskutojmë për dekadën e Ibrahim Rugovës, politikën e tij paqësore, marrëdhëniet komplekse të tij me Recep Çosin, Adem Demaçin, me qeverinë në ekzil. Do të diskutojmë edhe për periudhën e luftës dhe marrëdhëniet e Ibrahim Rugovës komplekse gjithmonë me krerët e UÇK-s dhe konferencën e Rambujes. Në vazhdim, të ndruar shikues, ju ftoj të ndiqni disa pamje që shënojnë dekadën e politikës paqësore dhe të luftës. Dhe më pas do të diskutojmë në studio me tre mysafirë të cilët janë, domethënë, njerëz të cilët kanë kontribuar në politikën e Kosovës gjatë viteve të 90-ta. Révision de la Constitution, le renforcement de la tutelle serbe. 167 voix pour. Et 10 contre. Seulement 10. Qui ont l'air de ne pas bien comprendre ce qui se passe. Et l'armée fédérale intervient. U statu se sprovođenje odluke Skupštine Srbije. Përshëndetja me grusht është përshëndetje bolshevike. Prandaj do të ishte mirë që të bëjmë këtë përshëndetje dhe këtë përshëndetje. Tashi. Bravo, bashku. Into the room and they said, oh, we can't meet with Pico's picture.
Zonja dhe zotrin, kam derin që të hapi sot kuvendin e dytë zgjedhor të lidhjes demokratike të Kosovës dhe kam kënaqësi të veçantë, lejoni që të shprehim me një minutë heshtje mirënjohjen tonë viktimave që ranë nga dhuna në mes dy kuvendeve të lidhjes demokratike. This is the first time I've been a man of the institute before. And then I get a cigar, a pink cushion. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Të ndruar shikues, patën mundësi të shikoni disa pamje, do thot ne ju treguam përmes pamjeve rrugëtimin e Kosovës në dekadën e politikës paqësore dhe luftës. Përkatësisht rrugëtimin e Ibrahim Rugovës në për këtë dekadë. Dhe pikërisht në 16 vjetorin e vdekjes së presidentit historik të Kosovës Ibrahim Rugova, ne sot të ndruar shikues do të diskutojmë pikërisht për këtë figurë dhe për dekadën e politikës paqësore dhe luftës, 1989-1999. Dhe në studio të ndërë shikues, me mua është për këtë temë do të diskutoj me zotin Avni Spahiu, bashkëpunëtori Ibrahim Rugovës në vitet e 90-ta, mirëse në studio e ndërruar. Ram Buja, ish antar i shtabit përgjithshëm të ushtrisë shlimtare të Kosovës, i ndërruar mirëse në studio. Dhe në studio kemi nën kryetarin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, zotin Lutfi Azili, mirëse në studio. Mirëse gjetë. Atëherë po e nisim me ju, zoti Lutfi, me që ju jeni që nga ditët e para në Lidhjen Demokratike të Kosovës, në vitin 90 je zgjedhur dhe kryetari forumit rinor të
LDK-s për Gjilan Muzgabofsha, dhe më thonë, ke qenë që në ditet e para. Si u formu Lidha Demokratikët Kosovës, si erë dherë të formimi i saj, dhe kush vendosi që Ibrahim Rugova të jetë kryetari saj? Më falemderit, në rafshin e bisedës në 16 vjetorin e ndarës nga jetat prezidentit Rugova dhe 32 vjetorin e themelimit LDK-s, mund të thema që është historike dhe është 23 vjetori si ditë e themelimit LDK-s në ditët më të vështira të Kosovës, në kohët kur Kosova humbi edhe atë pak të drejtë vetë qeverisë në atë kohë, që quaj edhe autonomie të sipas kushtetutës së Jugosllavisë, humbën dhe u integruan edhe ekonomia e Kosovës dhe institucionet e tjera që Kosova i kishte në udhëheqje, natyrisht domosdoshmëria ishte pas krejt atyre zhvillimeve që përcillen me demonstrata, me vrasje në rrugë, me burgosje, pa, edhe me represion dhe segregacion jetën ku, që si alternativ kohën kur hapej mundësia e partive tjera politike, që LDK themelohet pluralizm, dhe më politikë. Pluralizmi në atë kohë, që LDK-ja edhe shqiptarët e Kosovës ta themelohet në partinë e tyre, dhe cila themelu prej intelektualve, njerëzve të letrave, publicist, shkrimtar, dhe bërthoma e ekipit parë doli nga shoqata shkrimtarve dhe njerëz të librave, që në atë kohë admiroshin edhe nga studentet, edhe nga tritë, edhe nga popullata për rezistencë për mes librës, rezistencë për mes organizimit alternativ që shoqata shkrimtarve për shembull, ose edhe bars tjerë kam pas, si zonjë artikulum politikë kundra e represionit, dhunës dhe okupimit që në Kosovë vendosi. De facto. Tani, për të parë një tuhet edhe sot në bloku lindor një parti alternative. Natyresh, mirë masive u antarësu njerëzit e Kosovës, kryesisht Shqiptarët e Kosovës e gjetën si stre politike, si shtëpi politike dhe si... Si një lloj lëvizje që ishte kundër sistemi, dhe më thonë, apo jo? Natyresh. Njëtën kohë ishte lëshim masiv nga lidhja komuniste e Kosovës, largë masivike masive dhe dërëzim masiv i libreza dhe antarësis, sëto që kanë qenë formale ose aktive ose të besushme në atë kohë, dhe në anën tjetër populloj, antarësohej në lidhën demokratike të Kosovës si lëvizje politike cila mori barën për të dheqë shqiptarët drejt pajtimit brendshëm. Po. Sepse... Kishte disa rrima... Nuk ishte puna rrima politika, ishte puna klasave. Po dhe? Da që sunduan, da ta që imbajtën shqiptarët mrena Jugoslavisë dhe mrena një rezhimi, mrena një kornizë për vitet tona. Një pajtim komptari që lu dhe që nga Anton Qeta, më vonë. Një pajtim politik që i soli shqiptarët, jo vetën të Kosovës, po shqiptarët e Kosovës, shqiptarët e ishë Jugoslavisë në opcione politike të qëndrushme, dhe si duhet gjendet rruga për të zhjith politikisht problemin e shqiptarëve në ishë Jugoslavi, dhe përfundimisht mjetet politike u zgjodh paqja në alternativ të luftës që Jugoslavi veç pregaditej dhe nacionalizmi kishë morë hapë. Ashtë e vërtet që Ibrahim Rugova ka kundështuar fillimisht tjetë pjesë e kësaj levizje, ose kryetari me drejtu këtë levizje LDK? Tani ma shumë mund të plasin bashkëbisedus, të sepse unë kam qenë një moshë këjtë re, nuk kam qenë asë një interesu në kolore tila, kam qenë student për ndryshe, ne kemë qenë rrugë, ne në atë kohë kemi qenë rrugë të organizu mënyrë alternative, kuptot, kryesisht studentët ka qenë në organizim të ilegales dhe në nërdhjeqje të njerëzve që sot janë dëshmore heroj, po ka dhe të gjallë natërisht, po që studentët kanë rezistu, studentët kanë qenë rrugë në rezistencë aktive, pa i përmend minatorte, pa i përmend levizjet populore që kanë qenë një zakonisht më do. Kanë qenë vite të rona, po vite të këthesës modet politike në Kosovë. Ka pas zëra, zoti Spahiu, që thonë që Amerikanët kam pas gisht në formimin e LDK-s. A është të vërtet? Apo kjo natyrshëm ka lindur, dhe më thonë? Do të thosha edhe
edhe këtët fundit, do më thonë, ajo nga anë Amerikës shije me simpati, do më thonë, çdo lëvizje. Që ka qenë kundër komunizmit. Periud, po, të njën lidhur me filesat, të në LDK-s, po. LDK-s, nuk më qenë shumë involvuar për shkak se ne njëkosisht janë themeluar, do më thonë, disa organizma demokratikë dhe i pari ndërto ka qenë Këshilli për të drejtat të njerëzit, mbrojtjen e lirive dhe drejtave të njerëzit, aty kam qenë njëri nga themeluesit. Kështu që në themelim nuk kam qenë pjesë e LDK-s, por ky themelim ka ardhur në një kohë kur të gjitha shpresat e popullsisë, popullit të Kosovës ishin mbështet tek inteligjenca, tek intelektualet tanë, të kërështë që tha dhe miku im, Lutfiu, dhe më thënë, dhe ishte një periudhë kur kërkohi një alternativë që do t'i prindë të popullit në një kohë ku po bëjë gjithë një më shumë i rëndë frymarrja si kombë, dhe më thënë, me masat jashtë zakonisht të rëndë dhe që po i bërëshin Kosovë dhe që po i përgatiteshin me të armë. Dhe kështu si shpëtimtarë, do më thënë, dole alternativa demokratike në Kosovë, në cilat, natyrisht, lidhja demokratike e Kosovës printe, dhe cila shumë shpetë u shmëru në një levizje, në thosha, kështu, rezistence pasore, për të identifikuar, do më thënë, pozicionin e Kosovës në një moment aktual politik dhe jo vetëm politik, sepse kishim bëni me rrujtjen e qenësisë e Kosovës, e cila edhe të popullit shqiptarë që po kanose, do më thënë nga makineria e të mërshme luftarake që po përgaditej në Serbi. Ndaj, të gjitha këto, pa tjetër që shihëshin me simpati prej Amerikanëve, por edhe prej botës demokratike dhe natyrisht, kështa do të kemi rast të flasim më vonë, kjo u shfrytëzuar edhe nga pala jonë që të trokasim në dyert Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe të demokracive të tjera në Europë për të kërkuar ndihmën dhe mbështetjen e tyre të vërtetë, e cila e dim që erdhi pavonesë. Zotri Buja, është një periudhë kur ju keni qenë angazhuar, sikur gjithë të tjera, domethënë, në atë periudhë në Lidhjen Demokratike të Kosovës. Çfarë ka qenë roli Ibrahim Rugovës në drejtimin e kursit të shqiptarëve të Kosovës drejt perëndimit, drejt vlerave demokratike? Domethënë, lidhjet me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Cili ka qenë roli Ibrahim Rugovës, domethënë, në këtë aspekt? Dhe sa ka qenë i rëndësishëm për atë? Gjë, po ju them që unë në kohën kur është themeluar Lidhja Demokratike e Kosovës, unë kam qenë në burg. Po. Unë kam dalë me 12 janar të 90-ës nga burgu. Po. Dhe edhe ne që ishim burg dhe merrim pak informacione për themelimin e një partie ose një subjekti politik me ngjyrim demokratik, sepse edhe cilësimi ishte demokratik, Lidhja Demokratike e Kosovës, e pritëm me gëzim dhe simpati, por edhe me një farë skepse dhe një farë habije se si mund ndodhë në këtë kohë kur ishtin trazirat më dha, një gjithë tjilë, por me gjithë u pritë edhe nga ne atje që ishim, u prit me simpati kjo gjë. Dhe pasaj unë kam dalë me 12 janarë, si që thash nga burgu, unë dikur rreth qershorit të ati viti jam angazhuar në Lidhjen Demokratike të Kosovës, 90-ën, dhe bile disa shok të mi që ishin pa informacion të mjaftushëm, mu habitën si është e mundur Rama, që ishte angazhuar një legale dikur e tjera i dënuar politike tjera, po kyqet në Lidhjen Demokratike të Kosovës, dhe por kjo nuk ishte rasi, dhe me që në Lidhjen Demokratike të Kosovës atër ishin të kyqur mos e them 100%, sepse kjo 100% dhe del krejt blof, po mbi 80% të masës e gjërë populore ishin me konceptin që e kishte përvetsuar dhe kishte strukturuar Lidhja Demokratike e Kosovës për të realizu atë qëllimin që ishte shekullor, të them, realizimin e lirisë Kosovës, këtu që edhe unë u kyqa të qërshor në degën e Lipjanit dhe pastaj po pas pak mujo që unë mbaj kuvendi me gjasë, njëri ka kuvendi parë. Kuvendi themelus. Kuvendi themelusi, bash themelusi dhe mund, ta unë legjitim, sepse në faktë ajo themelimi fillimisht nuk ka qenë me kuvend. Në vitë 90 ka qenë, a? Po, unë u bëra antar i këshillit drejtues të
LDK-s e pastaj në 94-ën edhe antari I kryesisë qendrore LDK-s. Kështu që unë se si e kam pa Ibrahim Rugova, se si e kam pa lidhjen e Partisë Kosovës, po të mos e shija me simpati dhe me një ndjenjë të përkushtimit vetë për krajës, nuk do të isha aty. Sepse në fakt qëllimi I atyre njerëzve që ishin të angazhuar edhe më herët, edhe në atë kohë për lirën e Kosovës ishte të gjinden forma se si të realizojë ai qëllim për cilin ishin përcaktuar ka herët. E po këtu do të ndalemi. Kjo ishte nga format. Këtu do të ndalemi. Nëse duhet të thënë diçka për kryetarin Ibrahim Rugova, unë po them atë nuk e kisha njohur nga librat, sepse unë kisha studiuar ekonomi dhe letërsi paralel dhe e nifsha nga shkrimet e tij, por fizikisht nuk e kam njohur, e kam njohur për herë të parë kur kam shkuar në shoqatën e shkrimtarëve atëherë që ishte se dihet dhe zëvat në Kosovë. Do të ndalim tani tek politika paqësore. Zoti lut pastaj për të gjithë vlen pyetja. Do të thonë në një periudhë kur u ndjeja aroma e luftës në gjithë Jugosllavinë, do të thonë vetë parafërsisht u dike që do të ketë trazira për brenda Jugosllavisë, në Kosovë filloi një politik paqësore. A ishte kjo, do të thonë politika e Ibrahim Rugovës që mos t'i shpëtojmë luftën, ta shpëtojmë popullin duke pasur parasysh që nuk kishim ndonjë forcë për të mbrojtur prej Serbisë, apo thjesht kjo ishte kërkesë e amerikanëve e perëndimit që të ndiqet ky kurs I paqes, do të thonë që mos fillonte lufta në Kosovë. Pse u zgjodh kjo rrugë, do të thonë, luftës e politikës paqësore dhe jo e luftës e të... Në hyrjet e emisionit të biseduam për kushtet në cilën gjendet Kosova në fund viteve të 80-ta, praktikisht në vlanin demonstrata dhe pakënaqësia, paralizu jeta në Kosovë, në terë informativ, në terë plot informativ, ato pak media që ishë në televizion në mbëllën edhe radio është në mbëllën. Më në gjithë shka, Serbia kështë e pregatit një okupim klasik për mes suprimimeve dhe mbikëqyres, vendosës mbikëqyres rept dhe okupimit në teritorit Kosovës. Po pse ne me politikë parsori ju përgjithë? Tani, në ishë Jugoslavi, në atë kohë, prej Slovenisë, deri në Serbi, në Beograd dhe në Malzi, vlënin në levizet nacionale, nacionaliste, por ishin shtetet e tyre, republikët e tyre që koordinonin veprime, që kishin një loj pavarësie mbrana Federatës Jugoslavisë, që organizonin mbrojtje teritoriale si Slovenët, për shembull, ose edhe ushtri në rastin e kroatëve, përmes ndërtimit të forcave speciale të policisë, fillimisht, e mandej njësive tjera deri mbrojtje të vendit e deri në ushtri. Ndërsa në Kosovë, në pamundësi edhe sigurisht përkundër krejt të zhvillimeve, ju edhe që ka pas konsenzus lidhur me mbrana levizjes politike shqiptare në atë kohë. Gjitha partive politike, gjitha grupeve, dhe gjitha organizmave institucional paralel që kanë qenë atë kohë. Në mënyrë që Kosova me rujtë kursin paqësor politik, jemi dalun nga gjithë popujt e ishë Jugoslavisë, sepse në atë kohë mos harroni, Serbia, Molizi dhe Bosna, derisa nuk ka përsit konflikti, kanë qenë aleat, kanë qenë mrena një organizimi me një votë për bashkët, me përfaqësim federat të sigurt, ku votojnë edhe përfaqësuesi I Kosovës, edhe I Vojvodinës, dhe gjenda ka qenë krejt ndryshe në raport me përfaqësimin. Kosova nuk ka pas asni rrugë të hapun. Në raport me zonën e themi, përëndimore të sajna, ka qenë Republika Shqipnisë, mbyllën totalisht, në pjesën e juglindjes, Macedonia, me gjendje dhe në raport jashtëzakonisht armiqësor ndaj shqiptarëve, edhe ndaj shqiptarëve mbrana Macedonisë edhe ndaj shqiptarëve në ishë Jugoslavi, po ashtu, në Malzi, në Serbi, më flasmi. Kështu që krejt ambienti ka qenë që vjetë e rëta e formula që nga prezidenti Rugova më vonë përkthy që Kosova pa njerëz nuk I duhet shqiptarëve, ose nuk I duhet askujt, sepse Kosova pa njerëz ju ka dashtën vetëm, I ka konvenu vetëm Serbisë. Po. Deri në mesin e viteve të 90-ta, opcioni luftës nuk është diskutu në Kosovë si opcioni cili... Do të kalem atje. Do të vijet do mësë dëshmërë. Shë diskutu, po. Ka qenë opcioni I tretë. Edhe pse ka pasur levizja të... Opcioni I tretë, naturisht. Ka fillu levizjat e cilungave të para të UÇK-së, po aty do të kalem. Po du ndalem këtu, do më thonë, zotis pa ju. Ka qenë, unë kam dëgju, do më thonë, që është përfolur që Amerikanët kanë kërkuar që mos ketë të ndiqet kursi I politikës paqësore, mos ketë konflikt
Mos filloj shkatrimi Jugosllavisë prej Kosovës, po të filloj prej Slovenisë, Kroacisë së këndej. A është kjo teori, domethënë, apo vetë thjesht është një konspiracion? Por tani shifë kum qenë dëshmitari një i takimit të parë. Bob Dole ka qenë. Jo, po mendoj Zimmermani ka qenë. Jo, me presidentin Clinton. 90? Në parë me 92-të më duket. 92-të më. Po. Në Washington. 92-të ka qenë Clinton. Isha i pranishëm. Vetëm pak, vetëm ta sqarojmë për publikun. 92-të ka qenë Bush i president. Jo, ishte Clintoni. A u zgjedh Clintoni tani, a? Mandati i parë i presidentit Clinton. Mandati i parë në 92-të. Kur ka qenë vija kuqe George Bushit vjetër për Serbinë, cilin vit? 90-ën. Krishtimet e këshëndelave. Ka qenë më herët pak, domethënë. Nëse vetëm sqaroj për publikun, si një dëshmi, domethënë barabartë se ka pasur kontakte natyrisht edhe përpara me ambasadorin Zimmerman e tjerë, por presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, që takoj për rëtë parë, ishte në kuadrë të një manifestimi vjetor që mba që quët lutjet e mëngjesi. Pa. Dhe më shënë, që në të cilin atër Rugova u takua, dhe më shënë, për herë të parë, dhe më bëra një fotografi nga i takim dhe më kujtohen fjalet e Clintonit që ai admiron të politiken pasore që ka përzgjedhur të ndjek Rugova në një situatë kur në pjesë tjera të Jugoslavisë po dëshmoj dhuna dhe përdorimi forcës. Dhe që është pas këti takimi, ishtë pasaj takimi me Al Gore-in, nën presidentin Shtetë Bare Shkurat Amerikës, i cili... Cile ishte kërkesa e Clintonit sakt? Që të vazhdoj kjo politikë, po më vonë aje pati përsëritur, të më thënë, qëndrimin ndaj Rugovës, duke thënë se Rugova jo drejt për drejt nga presidenti Clinton, por nga këshintari ti Anthony Lake, këshintari i sigurisë në shtëpinë e barë, i cili theksoj se Rugova është drita e vetme tunelit në ish Jugoslavi, në rajonë. Kjo ishte, do më thënë, një mirënjohje shumë e madhe në këtë drejtim. Do më thënë, Rugova kishte mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në aspektin e përmbajtjes, të mos angazhimit në luft në këtë periudhë. Sa për korreksi, presidenti Clinton e zgjedh në 93-ën ka fillu mandatin e parë. Do më thënë 93-ën. 93-ën ka qenë, sa për korreksi për publikën. Se di që 92-ën ka qenë më zgabofsha via kuqe e George Bushit, edhe tani kërë ka marrë mandatin, në thënë, për s'ka rëndësi, vishë sa për korreksi. Do të thotë, ka qenë shumë rëndësishëm këj takimi Rugovës me Clintonin, edhe marja mesajit për presidentin Amerikan që të vazhdojt me këtë kurs. Të mos harrojmë pas taj vizitat e Kongresit Amerikan duke filluar nga doli e Lantos e të gjithë të tjeret, ka pasur një vazhdimësi, do më thonë... Ma vonë hapja zyres, do më thonë, Amerikanë e Prishtinë. Ajo kulmoj, do më thonë, me hapjet një zyre që ishte një njoje, do më thonë, e përpjekjeve të Kosovës. Por tash, shife në pse nuk ndodhi lufta, unë mendoj që ka qenë një kohë kur ne ishim pa përgatitur. Do të thosha, Kosova ishte stigmatizuar, jo vetëm nga Serbia, por nga pjesë tjera të Federatës Jugoslavët. Më sardhëm se gjatë viteve të djeta, ata dërgonin policinë në Kosovë për të shuar levizjet e demonstratët, protestat, do më shonë. Kështu që nuk ishim mirë kuptim, asë në pjesët tjera të Jugoslavisë për të kuptuar problemin tonë. Natyrisht, pastaj filluan që të ndronin mentalitetin, mendimin e tyre ndaj Kosovës edhe Slovenia, Kroacia e pjesët tjera, por qëllimi Serbisë ishte që të filloj luftën në Kosovë. Dhe madje edhe ata që shtirëshin si miqë, që përshamu të Tuzimani, kërkonte që Kosova të futej në luft, e cila u refuzuar nga... Po duhet të them që kjo ka qenë... Nga kush u refuzua? Nga Rugova. Nga Rugova. Po. Dhe kjo ka qenë një periud, kur ne po kërkoni mënyrë për të shpëtuar, dhe më shumë, sa me letë
në atë situatë cila ishte gjithnjë me qartë. Por, duhet të them edhe një gjë, e cila më ka rënë në sy në një takim me Warren Christopher Trugovës, i cili theksoi se Shtetet Bashkuara të Amerikës po bëjnë përpjekje që ta ndihmojnë Kosovën në realizimin e ideve dhe qëllimit tyre, por që tani ka hasur domethënë në një vështirësi që duhet diçka të ecet me këtë politikë. Duhet me ndryshuar po. Dhe ai përmendi për shembull pretekstin, cili vit parafortësisht. Kjo ka qenë vitet 94, 90, jo, më vonë ka qenë. Domethënë mas Daytonit, apo Daytonit jo, kanë. Daytonit 95. 95. Domethënë 94 që ka qenë pikërisht edhe domethënë kërkonte që të dramatizojmë në një mënyrë, ai kërkoi thoshte duam pretekstin që ne të mund të ndërhyjmë në mënyrë më të fuqishme sa i përket Kosovës. Po. Dhe kur dolem, më kujtohet Rugova se sa çfarë kishte ndërmend atë me këtë thash. Atë që ka filluar ndodh në shtetet tjera. Në teren, po. Në Kosovë, edhe kjo do të jetë. Pastaj kur ndodhi, filluan domethënë ato përpjekjet e para të UÇK-s. Po. Ne bisedonim prapë, do thash ky është ai preteksti që kërkon të administrata amerikane. Domethënë ishin sinjalet e para ishin sinjalet që ne duhet lufta. Po, mirë po, është interesant. Cili ka qenë qëndrimi i Rugovës në këtë? Në çdo takim, kjo është me interes rrallë kush e përmend, në çdo takim me amerikanët. Edhe me të tjerët në Europë, në qendrat e vendosjes në Europë, theksonte se në qovë se nuk në ndimoni, do të radikalizohet situata. Besoj që ju kujtohet kjo. Çfar ka dashur të thot me këto? Po, kjo që do të jetë luftë? Pikre, jo po do të ndodhin, domethënë po, përshkallëzime që domethënë s'mund ta kontrollojë askush, po kjo ishte domethënë një farë mënyre ju bën të medije se mund të ndodhin domethënë radikalizime të cilat në një farë mënyre do ta lënin jashtë lojës edhe Rugovën dhe politikën e që ndodhe pak më vonë ashtu. Pak më vonë. Kjo është në raport me, domethënë me bashkësinë ndërkombëtare, qendrimet e Rugovës, politika e tij. Zotri Buja, përbrenda, domethënë sferës politike të Kosovës, kishte kundërshtar të Ibrahim Rugovës dhe politikës së tij. Për shembull, kishte fërkime me Recep Çosjen, me figura të tjera, domethënë të njohura të politikës, me Adem Demaçin, cilët kanë qenë raportet. Janë pas shpesh bashk, por domethënë e kanë kundërshtuar njëri tjetrin, nuk kanë pasur, domethënë atë nuk kam pasur bashkëpunime të mira. Që është bukur kompleks, do të thotë ky shumë marrëdhënie komplekse mund të shohë. Desha t'i u them një gjë se si ka qenë kjo puna e mos futjes në luftë dhe unë dua edhe sot pa. Kam bindjen se ka qenë një kujdes i jashtëzakonshëm dhe sens tepër i holl diplomatik për t'i kapur të gjëra sepse natën ishin bosha. Ka qenë i duhur ndoshta si veprim, po. Edhe sot mendoj që ka qenë i duhur për atë kohë sepse a ka pasur përpjekje për rezistencën armatosë. Unë jam dënu në 83-84 si antari partisë së luftës Kosovës. Do të thonë, përpjekje vazhdimisht ka pasur, po sa ka pasur mundësi të realizohet ajo është diçka krejtësisht tjetër. Dhe kjo kohë, do të thonë prej 90 prej 89-s 90-s gjatë dhe gjem me 94-tën dhe përfundimin e Daytonit dhe iluzioni se mund të realizohet gjithçka përsëri me paqë, nuk kishte më kuptimshëm, por gjen këtë kohë gjithsesi po. Dhe tash këtu mbas e humbi ajo kuptimin e paqja e deklaruar gjithmonë. Zoti Arni po thotë edhe unë e kam hasur gjithsesi ndonjëherë që ai kur është takuar me diplomat edhe amerikanët e tjerë, ju ka thënë po mos na i bini punën që të radikalizohet situata. Nuk e ka përmendur fjalën luftë, por shiko, jo, është halli se ai është një shprehje që diplomatike më shumë se sa kërcënuese, që flitet me diplomatët dhe por diçka që më pastaj këto raporti me Çosën dhe Adem Demaçin shpesh kanë qenë miq dhe kanë pi kafe me shumë dashamirësi, por shpesh i kanë rrymuar mendimet dhe qëndrimet skajshëm. A do thot pikërisht për këtë çështje atë? Mund të i kthejmë pas edhe raporteve të tazëm të Ibrahim Rugovës me Recep Çosën në Rambuje etj etj. Ma vonë. Kjo ma vonë është. Sigurisht marrëdhënia që kanë qenë shumë miqësore, shumë bashkëpunuese, nuk ka pasur gjë të keqe. Çështja tjetër është tash se
unë fillimisht kam qenë në kryesi të LDK-së, në këshillë drejtuese në kryesi, pastaj në 97, atëherë ai kuvend i famoz, kuvendi i tretë, 97, fundi 97-s, kur një kategori ishte burgosi të tjera, u shmangëm pak nga vetë. Kaluan jo, u shmangëm nga vetë prezidenti rrugova një farë forme, si ishin basë në listën e të propozurve tjerë tjerë, që ka pak ne e konsiderum vetën të ratemuar. Dhe pastaj, unë e kisha halin që kisha vu kontaktet me njerës të luftës dhe kisha dhe më heret dhe atëherë bëj përpika për të themeluar një dhe levizit e bashkuar demokratike. Kur i ke vendos kontakt me UÇK-n? Shumë është më rëndësishme, sepse ke qenë pjesë e LDK-s. Nëse mund të më thuhet kur i ke shkputur. Prafërsisht. Kur i ke shkputur. Sepse kontaktet kur i kam pasur përmes dy vëllezërve të mi që kanë qenë, tre vëllezërve të mi që kanë qenë në Perëndim, dhe ajo ka ekzistuar pas kështu, po megjithatë, ky që është drejt për drejt në UÇK dhe vendosja e armës krahut është me 16 qershor 98. Po. Kështu që kjo është. Dhe po ju them larg jemi te 98, po duhet mbes të vit para Daytonit. Dakor. Po para Daytonit, unë mendoj që Rugova çosja Demaçi, domethënë. Korab, është halli, unë e kam kuptuar, e kam konceptuar logjikshëm, e kam arsyetuar gjerë në Dayton. Këtë gjë, konceptin, qëndrimin, veprimin demokratik. Që ka funksionuar kështu. Por aty u pa se çfarë ka mundësi të bëj dhe ku mund të shkojmë në me paq. Pa. Ju kujtohet besoj, më vonë kur e kemi takuar Holbrookun në Kosovë, na ka thënë se ai ka dalë tek dera e bazës ushtarake të Ohio-s, aty ku është mbajtur konferenca e Daytonit. Në fakt ato tavolinat e këtyre që kanë nënshkruar më vonë kanë qenë nën pyetat e topave në atë bazë ushtarake, që ka nënkuptuar diçka ajo, por thotë një grup shqiptarësh erdhën para bazës dhe demonstronin. Përse si jemi ne shqiptarët pjesë më ashtu? Do të unë ju thash shkurt, por ne jemi tash për Bosnën dhe pjesë Kroacisë. Për vendet që janë luftë. Po, vendet që janë luftë. Ju akoma s'keni bërë punën për ta në konferencë. Ishte shumë interesante kjo. Na tha mas luftë këtë që çfarë ka thonë shqiptarëve kur ka dalë para bazës ushtarake. Dhe tash ky farë porosie u mor nga djemë të UÇK-s. Se do më thonë, nëse se kemi bërë punën, duhet ta bëjmë punën. Pa. Dhe s'kishte më alternativë. Dhe tash du me thënë diçka që ishte kur jam taku për herë të fundit, para se takom në Rambuje me Rugovën, jemi taku veç në dy në zyrën e ti, dhe kur i kam thënë... Cilin vit? Kryetar, ka pra, qërë, një 97, së duhet jetë, ju dikun, i kam thënë, ka nisur, mos të lutem, më thënë mirë, atër, për da kobi dikun, ja, jemi taku, një vend dhe ka qenë një, tash për vjekjecë, po me gjithë të të them diska, se është ai zakoni që slitet keq, po s'jam të ka flas keq larg asaj për të. Kjo është pjesë e historisë. Kur jemi përshëndetur në fund, sa e ka thënë përsëri, unë dyshoj, nuk besoj në këtë gjë etj etj dhe unë pak më i ri atëherë dhe pak mbase më temperament, i thash kryetar, sytë mia tut mos u pafshin më. Kështu ka qenë përshëndetja dhe ka qenë mbase pjesë e temperamentit tim të kohës. Dhe që tash nuk e kisha thënë sigurisht. Jo, nuk e kisha thënë. Po. Kur jam hyrë në aeroplan i parë, kam hyrë nga treshja e UÇK-s që shkum në aeroportin e Prishtinës dhe në aeroplanin e parë, se me dy aeroplan kemi shkuar para muje, kur kam hyun, të pari që kam përshëndet, se kanë qenë Ibrahim Rugova, Recep Çosja, Mehmet Ajrizi në ulësit e fundit. Dhe të pari që kam përshëndet atë, sepse tash më u bën bashk. Po. Dhe nuk kishte asnjë arsye që unë të majë një qëndrim mohues larg asaj për këtë gjë. Po nesër, kjo është pjesë të historisë që ka ndodhur këto përplasjet përbrenda, domethënë, përbrenda Kosovës, përbrenda sferës politike. Unë sot e mendoj që ai koncepti i tij paqësor ka qenë i mbrojtur dhe ka qenë i arsyetuar. Dhe ka qenë sa e tërëthonë. Edhe i përkrahur ndërkombëtarisht. Gjithmonë kam atë ndjenjen që kohësisht kur dhe kur tash mos më merr për keq, këtë 97 kur i kam thonë o kryetar, ka nisur, ka përcitur sherri dhe nuk kemi sherri, kuptimi pozitiv fjalës, ka përcitur lufta, e tjera, përsëri, ramen e njifte relativisht mire, po së me them mirë, por me gjitha the, dhe bile, i thash, kretar, nëse del keq lema mua, një farë formë, kështu, nëse del keq lema mua, po me gjitha the, kjo, këto tash jam tepër për mi folë, sepse ai nuk është kërë, jo, shumë është më rëndësi, problematike këto, do më thonë, këto lidhje ndërmjet LDK-s dhe njëzve që fillon nuk shte. Po, kulmi i sëmirës ishte që delegacioni ku duhet vendos për fatin e arshën për Kosovës e Rambujeja, aty u bën bashkë. Po, para se më arritë Rambuje... Konceptualisht, socialisht etikisht, tjera, nuk ishim krejtësisht në një vend, po u bëm. Po. Dhe kjo ishte e mirë. Zoti Haziri,
domthonë u biseduan shumë, na dërgoi deri në Rambouillet, po më punduan pak më herët. Po dalin te Daytoni. Domthonë ishte një konferencë ku shqiptarët e Kosovës shpresuan shumë që ata do të përfshihen edhe Kosova aty. Tash ka shumë zëra që thonë më mirë që nuk është përfshir, etj. Kishte edhe mesazhe prej amerikanëve që domthonë këtu janë përfshir vendet të cilat kanë qenë luftë, por jo Kosova, sepse Kosova nuk ka luftë. Tash a mendoni që deri tek Daytoni politika e paqësore e Ibrahim Rugovës ka funksionuar, domethënë raport me Serbinë dhe me gjithë ato që po ndodhte. Ndërkësh pas Daytonit është dashur që edhe Rugova të ndryshoj kurs, domethënë raport me gjithë këtë ajo që un besoj edhe koha e dëshmoj si rrugë të mirë është opcioni paqësor i shqiptarëve në Kosovë dhe shqiptarëve në Jugosllavi. Fillimisht ka qenë pa alternativë, sepse në gjitha qendrat e ish Jugoslavisë prite e hapja e frontit jugut, që në kuptonte të fronti i shqiptarve. Pa. Dhe popujt tjerë të ish Jugoslavisë në kurrës luftës në këtë pjesë të përfitonin shkputje në pavarësi në tyre shumë a letë. Agresiviteti, dhuna dhe genocidit që u dëshmu në Bosnë dhe në Kroaci, imaginane që farë kështë ndodhë po të përsi të lufta fillimisht Kosovë dhe në këtë pjesë të Jugoslavisë. Kjo është e pa diskushme. Në dyta, Rugova për jetë tina, për gjallë tina ka qenë pacifist me bindje. Nuk ka qenë pacifist që ka ndërtu një rrugë. Më ndenë, në ndërtimin asaj rrugës, aj ka zhvillu pacifizmin dhe ka ndërtu rrugën paqësore si mjetë politikës që shqiptarët e njohë si popull krye ngretës, si popull luftarak, si popull që nuk duron, dhe kjo arriti me ndru imazhin e shqiptarëve, edhe mbrana e ish Jugoslavisë edhe jashtë, me mobilizu mas pajtimit shqiptarëve, mbrana, ndërkombëtarizimi ka qenë hapi i dytë, zaten edhe platforme shqiptarëve, për shlirim ka qenë përveç hapa që duhet ndërtoj për të ardhjër të shlirimi ploti shqiptarëve, bashkimi tyre, apo si do që e qujnë atë ko me aspirata ndryshme kemi qenë, për Republika e Kosovës në rrugën që ka kalu për mes pajtimit mbrenshëm, politikë më spari, e mande edhe pajtimit gjatëve që ka qenë rrugë, njerëzot, po edhe pajtimi politikë i mbrenshëm, sepse i burgosën i burgosën... Ja, pajtimi politikë vite në 90 ka ndosë, sepse i burgosën i politikë, prokurori, polici që është arrestu ka najtë me një dhomë, edhe nuk ka pas asë një loj hakmarri, asë një loj hakmarri, asë një incident, nuk është përmen në Kosovë që ne i burgosën politikë është hakmarri për në... sepse hetusit tonë me të në papunë. Burgosën e të lirun për i burgjeve, ndërsa hetusit me të në papunë, me të në rrugëve, ata u bon prej. Ai pajtim ka ndodhë, ma ndaj pajtimi i gjatëshëm. Ndërkombëtarizimi i qështë që u dheqë në rrugoven si u dheqë i shqiptarëve. Politika paqësore është afirmu si mjeti politike në Kosovë, por më sërërënin paralelisht, është ndërtu jeta paralelin në Kosovë. Jënë më zgjedit për pavarësi, shmojtë referendumi. Për pavarësi, jënë mojtë arsimi, ndërtu jeta, është organizur mërë alternative edhe mbrojtja teritoriale e Kosovës, aja pjesë e ushtrisë hije që Kosova ka posë, edhe policia e Kosovës, mërë alternative për kontër që pse goditi o arrestun, mërë masive, ra, pjesë a mama dhe tyre, dërsa një pjesë e tyre i kënë, o sërgjënose. Edhe qeveria në egzil ka qenë? O sërgjënose, përveç qeverisë në egzil, o sërgjënose njerës që eshin pjesë e strukturave paralele në mbrojtje dhe në siguri, dolen jashtë ose u burgosën. O hendikepuja, zakon është shumë sistemi paralel. Që konferenca e Londrës dhe Daytoni ma voni ka parapri zhidhës problemit të ish Jugoslavisë në fokus Bosnë-Hercegovinën. Se ka qenë në ndërtume për Bosnë-Hercegovinën, nuk ka qenë për problemet e ish Jugoslavisë. Londrë u vendosë që do tjetë avniju besoj ambasadori ka qenë takimin e Londrës, kërë në vendosë kriteret dhe në vendosën rruga për zhidhën e problemit Bosnës. Në Bosnë-Hercegovinë, Bashkia Ndërkombëtare ka dështu totalisht. Jo përshka kosë gjatjes, po ka dështu politika evropianëve, ma vonë edhe Amerikanët i janë akuzu për hezitim. A përshë t'i shtë 95? Deri në konferencën e Daytonit. Konferencën e Daytonit nuk ka prodhoj kur gjatë tjetër pos paqë, edhe sot pasohet e Daytonit u dheqën në Bosnë-Hercegovinë, por prodhoj një bashkë.
një rezultat, edhe një rezultat I cili rënoj dhe rënoj në ish Jugoslavi rezultatet e luftës. Nuk u pranu në rezultatet e luftës në teritore, nuk u pranu në rezultatet e luftës në ekonomi, në ato që quhet fitimi luftës, nuk u leju ndryshimi I kufive të mbranshëm edhe të jashëm të ish Jugoslavisë, u bë parimi baditerit që njëhet, u bënë parimi këtë tjera që ne shqiptarët me durim edhe me politikë pasore arritëm deri te pika, ndoshta, kur vloj mandej dhe mjetet e luftës u shfrytëzuan si mjetet e fundit në politikën e Kosovës, por alternativë, opcioni I pasur nuk ka pas vitet 90, është shpëtu nga operacioni pastrimit të në Kosovë, sepse askush me neve nuk është morë në ato vite. Po. Në fillën viteve 90, shqiptarët ka qenë pa mbrojtur, pa njohur, pa organizuar, pa mobilizuar. Këtë e tham. Pas Dejtonit, zoti Spahiu, a ishte koha që Ibrahim Rugova faktikisht të përkrati luftën, të bashkangjite ndoshta me ushtrin qëllimtarët Kosovës, apo këtu u bën një gabim tjetër, tash I shqiptarëve po flas, jo I Ibrahim Rugovës, I shqiptarëve në përgjithësi. Kënde kishim qeverinë e ekzil, që domethënë e kishte Ministrinë e Mbrojtjes, kënde kishim Ushtrinë Qendrore të Kosovës, domethënë I kishim dy rryma. Edhe këtu ishte ai problemi, domethënë I koncepteve politike, çfarë ndodhej faktikisht? Dhe ku ishte roli I Rugovës në këtë? Tash, të themi pak edhe të konferenca Londrës dhe Daytonit, në të cilin Kosova ishte marginalizuar, domethënë, edhe në konferencën e Londrës po ashtu nuk u trajtuar. Kishte 5 delegacione që rrinin koridoreve. Kishte po ashtu, domethënë, përsëritej një histori e pamarshme. Po, e 1913, apo nga çfarë. Por sidoqoftë, në këtë kohë e di se I janë dhënë premtime, domethënë, kuptim plotë Rugovës nga ana e Shtetit Bashkuar të Amerikës se çështja e Kosovës do të diskutohet në të ardhmen në një konferencë të veçantë. Kjo është edhe në konferencën e Londrës, por edhe gjatë periudhës së Daytonit, sepse ishte urgjenca me cilën duhet ballafaqohej bashkia ndërkombëtare një kohë kur ndodhin vrasjet njerëzve, kur kishte luftë, domethënë në pjesë të tjera se kishte ndodhur bosh në gjithçka. Kështu që tani mund të ketë interpretime të ndryshme, sepse Rugova në një moment caktuar, kur doli në skenë ushtria shqiptare të Kosovës, unë mendoj që ai së pari ishte një pacifist, ne e thamë, me bindje, nuk e donte luftën, që nuk mund të pritej nga ai që të kërkonte që të ishte që dilte në skenë, domethënë opcioni luftës dhe rezistencës së armatosur, ndonëse, do të thosha, nuk e ka penguar këtë, tash disa interpretojnë me disa deklaratat ndryshme atje, mirë, po unë mendojnë, sepse gjatë periudhës së viteve të 90-a, mos harrojmë që ka pasur edhe disa lëvizje në përgatitjen e kuadrove luftës, qoftë në Shqipëria, po grupe të armatos. Rugova ka qenë në djeni. Në djeni, I njoftuar, ma djenë ndoshta edhe e ka inkurajuar një diska të tillë, do më thonë. Unë do t'i ndaja në këtë mënyrë, do më thonë, periudha e rezistencës pasore, një luftë diplomatike, dhe më sërronë se ka qenë luftë e madhe diplomatike, që jo e letë, do më thonë, dhe në planin e mbrëmshëm, krijimi një shteti paralel në kuadrë të ati raportit të të mërshëm të një realiteti, do më thonë, padurushëm ndaj popullit të organizimit të jetës paralele në aspektet ndryshme. Do më thonë, një shtet në shtet dhe në planin e jashtëm një ofanziv diplomatike për të shpjeguar, do më thonë, çështjen e Kosovës tek aty ku duhet një adresim. Kishte sinjale prej Amerikanëve, prej Perëndimit që është koha për luftë. Si që thatë edhe ju, do më thonë, mesajët ishin që duhet... Po, vetëm mendoj që as Shtetet Bashkuarat Amerikës, as vendet e tjera demokratike në cilat e kanë përkrahur Rugovën, nuk kanë pritur që Rugova tjetë në kryer, do më thonë, të rezistencës e armatosur.
kjo është. A ka qenë një politik, zotri Buja e Ibrahim Rugovës, që mos ta përkra UÇK-n, që mos ketë një luftë gjithë përfshirëse, do më thonë, që ta ruaj poplën, duke ditur gjithmonë që kemi qenë të doptë ushtarakisht, të organizuar, apo thjesht konceptet, ky pacifist nuk... Tash natyrisht që unë mund të them mendimin tim, dhe pëse nuk kam qenë shumë afër ti që të di se si ndjen këtë gjë, po unë mendoj që ai njeri ka qenë vërtet me bindje që ta luta pacifist. Me bindje, pacifist, po. Por ai që përsëri, me këtë qarë, më pengon për shumë ardhja e Gelbardit në shoqatën e shkrimtarëve atëherë ose në Selinë RDK-s dhe deklarimi në qershor apo korrik të vitit 98 që ishte i rënd. Bile, nuk ju sjellën juve Supermana, më shliru Kosovën diçka këtu ka qenë? Jo. Apo për UÇK-n ka qenë? Se Gelbardi deklaroi. Po. Sakt, nuk mund ta preferoj se 24 vjet. Kur UÇK-s ka qenë? Terroriste që i hapi tani Miloševićit drejtën për me Jakupi sot është gjallë dhe është në Hagi thash Jakup ja pashim hajrin në lëmë të madhe. Për mas 4 ditë filloi ofanziva e madhe, sakt. Ofanziva e madhe tjera. Dhe këtu po them Ibrahim Rugova ishte aty, dhe ishte mbështetës i kësaj deklarate në farë forme. Ndoshta ka qenë ai një kohë për Serbinë, ndoshta. Dhe kjo ishte e rënda, se për, shiko, kam thua si është mendimi ju për Ibrahim Rugova, sot unë kam qëndrim krejtësisht pozitiv si njëri, si estet, si letrar, si krijues, si politikan me konceptet e ti që duhet respektuar paqësore. Por, këto gjëra pastaj e gryjnë disponimin, brenda, edhe brenda nesh. Ka ndodhë që edhe mua, kam qenë me arm kraut e me uniform, ka i herë më kanë mojë që ky. Dhe që ky në atë kuptimin që ky, që është ishte në kreun e LDK-s ta zonë përru. I dërguari. Më ka ndodhër në kjo, nuk ka për përshtype e punë. Kështë këto gjëra, por në base mund të jemë këto nëshime të momentit, të nëshime të rastit të tjera, por mua aje që më ka bërë gjithmonë të ndihem keq, është se njështë e kanë ditë interpretuar se Ibrahim Rugova shkojnë Beograd. Ibrahim Rugova, as sot as kur, nuk mund të mbind kur si Ibrahim Rugova shkoj në Beograd, po e morën e quen në Beograd. Po fletë për 99-ën. 99-ën, tërë. Pak ma herët, kur ka dalë skenë, që këja ka pas, e kanë akuzuar Rugovën që ka deklaruar që këto janë të shërbimeve, sërbe, grupacionet të cilat... Kështu vinin informacione... A i ka thonë realisht të deklarata? Realisht... Se thu që edhe nuk i ka thonë të deklarata? Atë ditë me Gelbardin, diçka të ngjashme ka përmendur. Terroriste, komuniste, diçka të ngjashëm bashkë me Gelbardin para shoqatës së shkrimtarëve, por më vonë nuk kam dëgjuar ndonjëherë që ka cilësuar në aspektin negativ se është e sështë, domethënë. Prandaj ka thënë edhe deklarata që njerëz po e mbrojnë pragun e shtëpisë. Po, me farë formë megafon edhe ato. Ku ka atë koncepti ti ka qenë? Po. Ku ka atë koncepti ti, domethënë, nuk po bëhet një luftë hajme det, po secili mbron pragun e vet. Dakor këto, por shqetësimi dhe dhimbja ime ka qenë që u morë, u deportua dhe u detyrua të nënshkruj diçka atje. U detyrua. Ajo është pak më vonë është ajo. Këto janë gjëra që ajo është mas Rambujes, bombardimet e NATO-s kanë ndodhur shumë gjëra, po flasim për kur ka dalë skenë UÇK-ja ka filluar lufta, njerëz janë vrarë edhe raporti i Rugovës me zoti Haziri, çysh e shet ti, domethënë këtë raportin e Ibrahim Rugovës me UÇK-n. Në raport me UÇK-n. Tash kanë kaluar domethënë prej fillimit luftës 24 vjet janë. Po, ne kemi të vështirë sa me fort ato raporte me gjatë. Është çikën e vështirë, po është pjesë e historisë, pjesë e historisë. Historia ma shkruhet. Ma vonë do të shkruhet, ma vonë do të bëhet, por aja që është vërtet edhe një herë do të më konstatuaj ka qenë pacifist me bindje. Dhe politika e tij paqësore ka pas konsistencë. Përpjekjet për organizim shtetënor që përfshin organet sigurisë edhe të mbrojtjes kanë qenë pjesë e punës që është delegu tek qeveria në gëzirë në atë ku, dhe që organizimi ka qenë imbranqëm, që përse këtu e mbo. Pregaditit e trive dhe grupeve në kompet, labinot, në dajtë, në zalëherë, të disa grupeve të, që janë kërësisht herojt dhe bashkët kërësot luftës, kanë qenë fakt dhe unë kam qenë njëre për tyre, për shambu. Për zonën Ana Morovës, të bashkë me marë Alimin e Ndje dhe Raif Alimin, në koordinim, unë kam përzgjedh, ka qenë selektu si fundit, cili ka zgjedh armat dhe ka pregadit trit për dërgimin ato kompe që në shku, ju në këthy, edhe deri në servites, edhe në të detën nuk i mirëm burë, në të detën në zbëllu, pjesë të reshtë edhe në aramë burë. Në praktikisht, këtë Kosova ka qenë, që do anë, ka qenë i njoftu, ka qenë i njoftu. Ibrahim Rugova ka pa qenë me qenë i njoftu për zhvillime, jo i në zhvillime. Pse, është rujt, e ka rujten autoritetin
e liderit, e udhëhecit, dëgjoni, Gandhi e ka pavarësu Indinë prej një perandorie, dhe në fund nuk ka marrë pjesë në ceremoninë e pavarësisë shtetit vetë, sepse gandizmi është se numëron, ka apelsit dhuna, dhe jënë pavarësu edhe po kombë i tjera mrena Indisë, ose grupe i tjera mrena popët Indisë. Politika pasore e Rugovës është godit në 98-ën, sepse ka apelsit mjeti i luftës. Kryengritja armatosër ka dalë si opcion në malë dhe ka shtjerë mundësi tjera. Në Kosovë, mandej në operacionë, 18 mujë lufte, operacione të luftës që ka ndodhë, Kosovë zbatu operacioni ma i pështirë që ka qënë i planifikum, i patkohit, spastrim etnik, dhe ka ndodhë. Ka ndodhë spastrim etnik, jo vetëm e populatës, ka ndodhë spastrim edhe ushtrisë. Se dhe pjesën bëdhe, ushtuarë për dashme e u dezertu, në thojza, ose melshu, mu largu për i teritorit ku kam qenë operacionit luftës. Dhe deri në ardhën e Holbrookut në vizitën e ti, besoj shumë vizita e pare cila ka determinu politikën Amerikanë kundrej luftës dhe kryengritjes në Kosovë, ka qenë vizita ati. Holbrooku ka arë me politikë, me politikë tjetër në Kosovë, ka qenë me, edhe me Bosnë ka qenë me politikë tjetër, se emisarë, momentin që është të bo emisarë për Kosovën, dhe ambasadori Holbrook, ka mund të bëtë blersimi këtë tjetër, sepse dhe ka qenë femi Agani, në nëpërcili, kanë qenë autoritetet lokale që kanë pritë, është bo një loj blersimi në kodrët e politike që përmenë në Rugova, që të mone ka pasë, na do të me dru deri të pragu i shpis. Në momentin që cënot pragu i shpis, është atër njerëzit kanë drejta të tyre më mbrojt. Më vetë mbrojt. A ka përsit në Kosovë lufta në prag të shpis? Kosovë ka përsit lufta në prag të shpis. Është mbrojt familja, është mbrojt fillimisht, familja e Sharit, prag të shpis. Aja ka legjitimu kryengritjen në tonë. Nuk ka asë një rëthon tjetër, asë një organizem, asë një opcion tjetër e cila ka legjitimu kryengritjen armatosën në Kosovë, Kosovë për vetësaj. Shkurë, zëti buja pasaj, do të kalim, se deshte mundërlirë. Ate që thalu, do përnë politika e mështetës rezistencës armatosër Amerikanës, që hala, ka filluar tek 93-ën në Bosni, sepse kur ka ardhë si misionarë, si i deleguar Holbrooku, sepse dhe aty ka qenë me dire dhe ma Srebrenicës. Po. Por ta si ka qenë gjendja në Kosovë. Holbrooku ka shku ka taku profesusin e UQK-s në... Unique. Jo, në Gjenevë. A maherë në Gjenevë. Ka shku në Austri, në Vjenë. Edhe në Tiranë. Ka shku në Gracë, ka shku në Tiranë, ka shku edhe në Londër. Ka dashur të një kush janë këta njerës? Ka kuar këta njerës dhe e ka marë opinioni se kush janë, si janë, qëfar është qënimi tyre, dhe pastaj i thotë Bardil Mahmutin me gjasë, dhe duhet të shkoj dhe të aprekë. Dhe duhet të shkoj të aprekë, a jeri një unikë. Dhe erdin edhe në shëshërimin e të njerit të Miagani, atëherë. Dhe pastaj prej aty, gjithë shka levizi ndryshe. Ajë do mënë nuk u fërë masi fjallë që dikush të thotë se UQK është terroriste, është komuniste, është reveriste, etjera, u tha krejtësisht ndryshe, ma u mendua krejtësisht ndryshe dhe u veprua krejtësisht ndryshe. Dhe kontaktet pasaj, që kemi pasur me trojken, trojka evropiane e njërë, dhe kemi qenë takimi unë, Jakupi dhe Fatmiri në takimin e parë, kur në ka thonë për herë parë, a jeni të gatshëm ju të shkonin një konferencë ndërkombëtare që të bëhet e nkas për Kosovën, dhe Jakupi pa një pa dy që u thiqka delegacion të ngushtë tonin, tha, me që jemi të gatshëm të vdesim për Kosovën, jemi të gatshëm të shkojmë prapa djelit për Kosovën, nëse ka nevoj. Bile një përfasus austriak, ishte kogja zevzek në atë që nga provokon të bukurën. Albert Rohan. Nga provokon të bukurën. Ka qenë dreshë. Presidenti... Presidenti me gjithu me emri. Albert Rohan ka qenë zavend si prezidentit atisari në statusin final. Me vonë sekretar... Po, sekretari përgjithshme ministrisë jashme në Austri. E përmbyllë Jakupi tha, shikoj, jemi të gatshëm prapa djelit me shku për lirin e Kosovës, dhe aty u morë një farfore ajo leja që formësoj një delegacion duke të ndërhyrë edhe ndërkomtarët për të nga bërbashkë. Ishim kleqë ka tërë dhe në faktu u realizuaja që ishte... Zotin Spaju, kemi tash periudhën kur në Kosovë kishte luft dhe ishte faktikisht konferenca Rambujes. Dhe ndërkomtarët kërkua një unitet shqiptarve, Rugova kishte, do më thonë, një pozitë shumë të rëndësishme në atë delegacion, bashkë me, do më thonë, me kreret delegacion në UQK-s. Ta ishin pëthuaj se kryesorët. A do të thotë kjo që Rugova koma kishte një ndikim në atë periud, ndonë se kishte filluar lufta,
ndonë se kishte përqare në mjetë dëmën kraut luftës dhe politikës paqësore, në Rambuje, këto të dy kishin, dhe më thonë, njërën si shumë veçan në delegacion. Unë mendoj pasi që jemi duke folur për rolin e Rugovës, dhe më thonë, jo për rrethana të tjera pa. Që mund diskutohet pa fund, dhe më thonë, por është një, për mua një farë loj shikoj pak si një gest të admirushëm, dhe më thonë, nga dishmërin e Rugovës në Rambuje, që të pranoj, dhe më thonë, pas një hezitim, pa. Që t'i japë, dhe më thonë, leadershipin e delegacionit, UÇK-s dhe Zotit Thasi. Tani flitet se në Rambuje, po ashtu Rugova ka qenë pasiv, nuk ka zhvilluar ide, nuk në farë mënyre ka qenë i tërhequr, dhe e lidhi pikrisht me këte që ndojmë të ti, dhe më thonë që urdhroni, ju tani jeni duke urdhequr delegacionin, ju takoni ju që të keni fjallën, por ndonëse... Në teren i keni... Ndonë se aj nuk ka të reguar, dhe më thënë, ndonje krynesi në kohën kur duaj në nënshkruar. A, do të thotë që kjo me një forme ka pranuar luftën dhe ju ka lidon të drejt UÇK-s që të vendos... Aj e ka kuptuar, dhe më thënë, realitetin në një moment saktuar dhe vendin e vetë, fjallën krysore i ka dhe në UÇK-s në duke e bërë udhës të delegacionit një përfasus të UÇK-s. Por, edhe me vonë, dhe më thënë, aj... Nuk ka ezituar me qëndrimet kundër ta, por ka respektuar qëndrimin e tjerëve, si që kupare dhe nga proces verbalit e ato që të Rugova, nuk ka qenë shumë aktiv në tërat në atë proces, duke lënë fjallën kryesore pikrisht këtyre për të mos krijuar, dhe më thënë, ndonjë përqarje dhe në mesin e delegacionit të Kosovës. Ndonë se, a i ka qenë në favor të nënshkrimit, të marrveshës qysh nga fillimi. Po, para të dy afshë që kërku, dhe ka qenë një kasëm e nëshku. Po, kështu që, do më sonë, nuk kësho do një rol për qarës, do më sonë, larga saj, do më sonë, të gohës në... Një pytje fundamentale. Por, së kam qarë pa u lidhë me... Po, me këto do të lidhë, sigurisht, po pytja ime është, a mo, në të regosh prapa skenat e Rambujes, cili ka qenë, a ka pas raporte Ibrahim Rugova me Hashim Thashin dhe njerës e shtabit përgjithshëm të UÇK-s, ju që keni qenë, qëfar komunikimi keni pasur, cili ka qenë qëndrimi Rugovës në vendosjen, do më thonë, të mirë të kësaj marveshje, për të nënshkruar marveshjen, qëfar komunikimi ka pasur aty? Komunikimi shumë i zakonshëm, bile ka i herë dhe me Batuta, Hashimit me Ibrahim Rugovën, do më thonë, nuk ka pas as gjë... Përqarjes ka pasur. Absolutisht jo. Kjo që thotë, zonë të pa ju, se... Ja lëpë vendin të uthheqë delegacionin në UÇK-s. Ajni, vërtet, nuk e ka thënë asë një fjallë. Kanë rezistuar të tjerët, kanë rezistuar Bukoshi dhe kanë rezistuar Edith Tahiri, që delegacionin duhet i pri Ibrahim Rugova, a i s'ka folë asë një fjallë, asë një reagim se ka pasë, dhe pasaj u vendosë, ashtu si u vendosë që Hashim Thaçi tjetë me që ishte pjesa e luftës ajo që... Kushë vendosi këta? Delegacioni. Konsensus ka pasë konsensus? Ne ka qenë interesant që kam përshtypë që treshja intermediatore, si të vëtë, ndërmetsuse, ka pas për shtypjen basës një 2-3 ditë në do mërëmi me konsolidimin e delegacionit, mas 25 minuta apo një ore, ne kemi thënë, ne jemi të gatshëm, i kemi saktuar komisionet profesionale se kush me qka do mërë dhe si do punoj, dhe ka qenë Befasija dhe Kris Hili, që sot është gjallë dhe është ambasador Beograd, dhe ka qenë... Do të vjenë Beograd. Njerë, po kështë që aj e pam në... figurën, ftyrën, mimikë që aju befasu që ka që shpejt u konsoliduam, duke editur historikun e bërës e delegacionit e tjera. A ka qenë konstruktiv Rugova në këtë kontekst? Pa e thema dhe një provokim që ka bërë spja për me dhe emri një diplomatit, kur ne kemi qenë në Komisioni për Ekonomi dhe për informimu kam qenë unë. Dhe nuk e kemi ditë kur është ora 3, 5, 7, 9 e tjera, ose mesi natës apo mesi ditës, sepse për të kemi qenë shumë të angazhuar dhe përkushtuar, dhe se ishte përbalë me, ishte gjithëmonë në vendi, ishte edhe Ibrahimi, Qosë e atje, po dhe ku është, për këtë këtë një fjallë? Thash, pa i ka, a ka rëzhimin e vetë, po e tjera, dhe ja, ka marrë i shish vërtha dhe ka i kërë në dollë. Edhe kësa provokime që s'kishin lezet, edhe kësa kemi pasë, dhe më për tjerve, të ujve. Për nërkomtarve. Po, a ka pasë të përqari brenda? Jo, në asë të mirë është punuar me shumë seriositet, dhe ndoshta, kur të shkujnë historianet edhe ata që kanë qenë base aktor, ato përjetimet e veta, do thuet e vërteta se në i delegacion në herë që t'i përfasoj Shqiptuar nuk ka pasi, këtyre për masa dhe i
këti uniteti. Këti uniteti u prish një farë formë ose u cenua në ditët e fundit, kur morëm ne draftin e sërbë, që s'ke qimë asë një ndryshim ata, do më në ne këshim punuar të ratë ditë, dhe kur Ibrahim Rugova shfaqi ka dëshmërinë që me gjitha të ta nënshkruan datë marveshje, nështë delegacioni u QK-s, pjesë delegacionit që ishim nga UQK-ja, ishim insistu se të shkojmë edhe njëherë në Kosovë, të pyesim ata njerëz që po e lënë jetën në istikame. Ishte këmbulja, ta marrim edhe njëherë. Ishte këmbulja ashim faqe, ta është vërtet. Kryesisht ishte ti, por ishte e tërësisht asaj pjesës pesës që ta bëjmë. Ibrahim Rugova atëherë u shfaqi gatshëm që ta nënshkruan. Edhe unë mbaj mend pjesa tjetër delegacionit Recep Çosja këta tjetër. Recep ishte më shumë me Hashimin dhe me Ndekdese sa me Ibrahim Rugovën dhe e kujtoj kur bëj ajo deklarata për kërkesën i farforme ose plasimin e informacionit se ne po kërkojmë që të shtyhet për dy javë për arsye që duhet të kontaktojmë njerëzit që janë istikame, atje dija që Albright-ja rrinte në këmbë para derës së sallës së delegacionit. Dhe ke qarën që ndjeja unë dhe mbas edhe dikush tjetër që ajo prishte aty që ne ta bëjmë atë komunikatën një farëforme dhe pasaj hyri brenda i bërë ato tri premtime që i njojmë dhe tha po mund të shkoni për dy javë që ne pasaj shkoj tri javë, nuk shkoj dy javë e tjera. Këtu ka pëlqit ai sherri një farëforme në fund për tri javë ka qenë prap jo, s'ka pas as i telashe s'ka pas, i telashe të vockel po nuk fare që do të them po në këtë qarë kur Shon Bërësi nga ka thonë që ju duhet vendosin si delegacion se ku duhet një olënë se në Prishtinë, ma nuk mund t'ju vendosin me aeroplan. Dhe ne të uqë kësë nuk kishim alternativë. Ne insistojmë që të qojnë Tiranë, dhe po... Ibrahim Rugova insistojnë që të shkojnë në Shkupë, si edhe Shkupë, pasaj. Dhe heziton të përtalë në ledhe, bila Adnani e ka prundi qyshë si me në burrim, një farëforme, hyri në takimin e fundit dhe kështu dhe më ishte. Edhe aty pak ishte një farë... Pse ka hezituar si po që është të vjenë Tiranë? Jo, a i nuk hezituar të vjenë Tiranë, po a i ka kërëndë që të fund të zbresin në Shkupë. Si që ndodhe të mërë. Dhe ishte diçka që... Kuptoni drejt, nuk e kam në asë një mënyrë për të cënu personalitetin një që është a i që është, po kur shkuam në Tiranë, ishte dalë presidenti i Shqipërisë dhe kryeministri na presin në aeroport, një farë ceremoni e vogël, a i nuk zbritën në aeroplan. Deri sa është, po nuk e kam ide. Ai pastaj shkoi vet presidenti bashkë me Adnanin apo kështu diçka dhe pastaj zbriti. Kemi ne pastaj kemi pi ka i got kafe mase edhe kush ka dashur aty. Dhe pastaj kanë shkuar për Shkup. Gjë që unë kam breng një performancë dhe vendim që shkurja në Shkup dhe shkurja në Prishtinë pastaj sikur kuptoni se po them faje, po një farë brengë që e humbëm femija Ganin. Sepse, se di, arsyetimet janë në basit po të tali. Zotë Jaziri, kam qenë burg, kam qenë i burgosën gjatë luftës, për arsyet njëjt, a? Gjithë ishte mire, definitivisht, i burgosën politikë edhe në luftë, e robë luftë, ka qenë atë mërshme, por... Edhe Ibrahim Rugova, aja që është thonë dhe që unë e kam ka pas një telashe politike prej 96 në komunikim me Tiranën. Amni është dëshmitari gjallë. Dhe Rugova e ka humbë besimin, e ka pas besimin e humbën në disa njerës. Leadershipin atje? Nuk më i me thonë ta është leadershipin, sepse është terma i gjallë. Apo te persona, dhe më thonë, personat veçantë? Personat caktumë veçantë, që farë do që quenë atje. Më sarone se në ngjarjet kryesore, zhvillime me Kosovë, jo rasesh ka ndodhë dy kurriku i parë. Jo edhe ne, dy kurriku i parë në Shqipëni, është anija e Durësit, pamja e largimit masep shqiptarëve, edhe natë e shtata, përësitja. Kohën kërë duhet zhjithë problemi Kosovës, hynë të në rëndë, ka pas të lashe. Rugova, prezidenti Rugova ka pas një loj paknacije, ose mos komunikimi me disa nga njerëzit kërësorë në Tirana. Kjo është përgjigja pëse s'ka zbritu nga aeroplani? Natyresh, është edhe njëra për parimim e tjera ka qenë këthimi ti në tek popullin dhe ndinje ka qenë partonative, ka përmenë disa herë, në disa procese, në disa rëthona, pa më varësish kur ka uftu, sa herë ka uftu, sepse është njëri prej përfasusve të rol
që në atë kohë është pranu shtëpinë e bardhë, për shembull, dy herë, ose në qendra tjera politike, por gjithmonë është këtu në Prishtinë. Po në rrethonat luftës nuk doli pasaj Ata rrethonat luftës po, rrethonat e luftës janë krejt ndryshe, por është kthyer në Prishtinë dhe mandej zhvillimi në Prishtinë ka qenë horror. Po, po. Horror politik. Mandej Gabosha ka qenë duke u larguar OSB-ja për të makinat e protokollta ka në fushën në Kosovë. Paris na ka thënë shon bërësi, ju largu diplomit. Se nuk ka më asnjë mision ndërkombëtar që është në Kosovë. Gjendja është acerruar shumë dhe nuk kemi siguri për këtu bartur më në Prishtinë. Adnan Merosi e thot me një deklaratë diku e kum pa që ne duke u futur në Elesan, i kemi takuar, dhe më thonë, ose ben duke u larguar, ne duke u futur në Kosovë. Këtë s'mi me arsitu asë një herë, pa shkullin... Dhe më thonë, Arnoni, natyrisht e ka shku një liber, po, me ndoj në bazë të atyre që ka shënuar, dhe më thonë, formë një pari, por që është për mendimin tim njaftë interesantë se në gjerë, sa gjerë, dhe më thonë, po, pra pas kemi, si do t'ishte, dhe më thonë, si do t'interpretoj sot, si kur u govat më s'kthej në Kosovë në atë kohë. Tani, është pak kësa problematike që të paramendohet një situatë pa asë një lider, ajo kuptohet qështja e UÇK-s përfaqësimë dhe tyre, kjo ka qenë një diska krejtësisht tjetër, por si një njëri, si një lider, si ka qenë, do më thonë, një dekadë të tëra, po. A me nërë që ka qenë këtë mesaj, dojtë s'pa ju? Ka qenë një mesaj për popullet? Pa tjetër që ka qenë një mesaj, si që mendoj që ka qenë mesaj, që tha Lutfiu lidhur me mosbritje në Tiranë. Sepse, po të mos kthehej në Prishtinë, do të kishte interpretime dhe do të merrej, do më thënë, me një fatalitet edhe në mesin e popullësisë. Së mbeti asë presidenti, asë kjo, asë kjo, asë kjo, asë kjo, në durët ku i ka mbetur, dhe më lorë. Këtë popër, po. Ndonë se, mendoj, prapë se për këte pagoj, dhe më thonë, një... Këtu është kosto e që e që... Një kosto... E, po ka këtu, zoti, s'pa ju e mori, dhe më thonë, e detyruan sërbët. Naturisht, po ti kur jenë në një situatë lukë... Ka akuza, akuza që thonë trahtarë, shiti Kosovën, shkojtë e Miloševiqi... Jo, mendoj që për mendimin tim... Aja ishte pengë, do më thonë. Vjenë policia, të rëmben shpejë... Edhe detyruan me shku, po. Që jenë në një situatë, do më thonë, shtë të rëthimit pjotë, shfarë mund bëjë një rive, do më thonë, një situatë tilë. Qëse, a ka mundur ti i kësaj, po të mos vinte në Kosovë, ndoshta, natyrisht që nuk do të... Po duke njërë natyrën e ti, kjo ka qenë shumë beftirë. Ma e dhe kishte familje në këtu. Ta zëm hyrja njërë në Kosovë atër, ka qenë për mes rajqës në Macedonisë, në Macedonijë, pas të në Kosovë. Në mërë, vete edhe, pas edhe fiziku i ti, edhe gjërët që kanë qenë të lashe, po. Gjithmonë është pengë për mua, dhe mërë që... Si ka pa UÇK-ja kur ka shku e kanë marë, pengë faktikisht në Beograd, dhe shfaqet në televizor që i ka përdorë Miloševiqi atë video, që që keni pa ju në UÇK? Është në një aktin e nëshkryuar prej... Po mirë, ju që keni pa në UÇK, po më të rrasë. Shiko, unë kam pas gjithmonë rezervën që të komentoj këtë gjëra, edhe kam përshiko, nuk duhet në gjithuar për të gjëra, sepse në fakte dëshmonë më vonë si është. Po. Edhe asë njështë kam besuar që Ibrahimovë ka shku me qepë në Beligratë. Se ishte pa konceptur për mua. Por komentimet dhe interpretimin ka qenë nga më të ndryshmet, nga më të vreshtat. Sepse ishte edhe kufa e temperaturës, së lartë. Sepse ne, populli palafaqojës, ushtriesin për Kosovës, për qdo ditë vriteshin, dikush nga Kosova shkonë. Se kështu interpretoj, shkoj për Beogradë, jo e murën, jo e kidnapurën, jo e qurën, dhe këto ishin gjera bukur të ronga. Por, i përmendimi i fundit ashtë të ti, si keme qujtë tradhtarë një njeri që është detyruar të shkojtë? A mund të pajtojnë konceptualishtur me qëndrimet e ti, kjo është diqka tjetër? Sepse që në 96-7, kur kam... 7, përkëtisht, konceptualishtë, kam shpjeguar të amonë të konceptet e minja, nuk kam pas më ato gjëllat tjera. Por, në faktë, cilësimin e kam në rezervë, që të thuhet kjo tradhtarë, kjo patriotë. Sepse në fakt janë të gjëra që shkujnë shkallë shumë, andaj duhet pasur kujdes në gjë. Por atëherë, cilësimi ka qenë shumë i rëndë. Shumë i rëndë, se shkoj dhe nënshkoj. Se atë në një që ka nënshkoj. Dhe cili ishtë ajo akti nënshkrivit, por me që atëherë, shkoj me një gratë dhe nënshkoj. Po, zoti Haziri, është
është një periudhë, është një shumë e ndjeshëm, do të kisha thënë, për shkak se horror politiku në përshka e çujta është. Po, edhe nuk kanë qenë veprimet ngushtë edhe mbrana. Ka çfarë kuptimi, kush? Kanë qenë veprime, kanë qenë deklarata të vështira, trona, paqëndrueshme. Kanë prodhuar dhunë politike, kanë prodhuar vrasje politike. Fatmirësisht, jo nali në ngulfat shpejt. Lufta mbyllë shpejt dhe mandej periudha pas luftës u mobilizum prap me gjithat edhe u largum nga fërkimet e mbrendshme, nga aja tendenca që stimuloi shumë se dhuna politike që në luftë civile. Theje mandej aja që këshim dërtu me dekada pajtimin me zveti, jo dalime, dalime nuk është krijas në erë, pajtimi ka ndonë dalime. Dalime politike. Çdo shtetin atë, po flasim për shkama fejtë. Gjithmon në kuadër saj sakrifice të politikës durimit, politikës pajtësore dhe mas luftës, Ibrahim Rugova si personalitet, si karakter ka meti një, e ka nalë, e ka minimizu problemin, e ka ngulfat problemin, ka jo apelu, ka vepru për mos me leju, në asë mënyrë me ndodhë fërkimet mbrendshme, me evitu çdo lloj fërkimet mbrendshme, me kompromise politike të dëmshme, me kompromise të mbrendshme, pa tjetër, me tolerancë politike, me gjithçka që është dash, vetëm me ikë, çdo lloj konflikti që çonte drejt një ndarje të mbrendshme, një ndarje e polarizim, ose mos realizim të synimeve, sepse Kosova edhe sot po ka nevoj për unitet, konsenzus më të madhë politik edhe mu bashku për mi mbyllë plakët e hapën atë mos plakët e para 20 vjetëve. Ose para 23-4 vjetë. Para 23-4 Për fund, i kemi, do më thonë, 2-3 minutat e fundit, zoti Spaju, qëfar vendin zënë histori Ibrahim Rugova? Unë mendoj, do më thonë, se pa dyshim Ibrahim Rugova paraqet një ndër figurat që me të mëdha shekullit 20 në historinë e Kosovës. A i paracet një personifikim të një vlere të re, dhe më thëmë tek shqiptarët, të një shpirti liri dashës, por edhe pasësor, dhe të përpjekjeve për të fituar lirin për mes trinomit të ti, liri, pavarësi, që ka qene famshme. Demokrasi, që me gjithë të metat që ka pasur dhe që ka ndodhur në këtë rjedhë, në këtë periudhë kohore, u realizuan, do më shënë, edhe me meritën e ti, por me meritën e pjesës tjetër të rezistencës së Sarmatosit, dhe që është një binom që vetëm i përbashkët, do më shënë, mund të shpjegohet në tërë madhështin ti në këtë periudhë, në një shtek shumë të rëndësishëm dhe kyç për popullin e Kosovës. Mësën, emri ti do të kujtohet në historinë e Kosovës si një lider pasor i cili rujti kombin e vetë në një moment të caktuar, por që pati disa hezitime në periudhe me të tjeshme, por që nuk e zbejnë, mendoj, figurën e ti si tërsi. Po, zote Buja, është këndvështrimi, është antarit të shtabit për gjithën të QK-s, në një distancë kohore 23 vjeqare, po flasim, dhe më thonë, për dekadën e tretë, më të ashtemi futur, Rugova në historinë e Kosovës. Pa dyshim që ka vend serios një historisë Kosovës dhe besoj që vendin me pik prapa ose me cilësim përfundimtar, historia e ka zakonisht në 20-30 vitë më pas i vlerëson personalitetin, sektuar në basë edhe 50 nga njerë, për që nuk dyshoj për vendin meritor në basë proporcionit të veprimeve që i ka bërë me politikën e ti paqësore, racionale. Cili personalitetin histori ka dritë jetë të ti? Absolutisht po. Zoti Azili? E natyresh nuk mund të diskutojmë, nuk kem nevojë të diskutojmë mbetet ati themeltar kësaj republike dhe leadershipi i tij paqësor për me udhëheq popullin drejt lirisë, pavarësisë saj dhe demokracisë, orientimin politik që e dha dhe i bashkoi gjithë
dhe naturisht bashku me kryengritjen e armatosën dhe luftën e UÇK-s që personifikohet me Adem Jashari, përmbyllën ma pak se një dekad ato që ne qëjmë realizu në ondrat e shqiptarëve. Unë ju falenderoj shumë që ishit pjesë e misionit Voyage, kënaqësi që shkëputëm pjesë nga historia e re e Kosovës për presidentin historik Ibrahim Rugova dhe për raportet e tij me, domethënë, politikën ndërkombëtare, me ushtrinë qëllimtare të Kosovës e kështu me radhë. Faleminderit shumë. Të ndëruar shikues, faleminderit edhe ju që na ndoqët, sigurisht ne jemi çdo të diel në 17:15 në Radio Televizion e Kosovës. Ju emisionet tona mund të shikoni edhe në kanalin zyrtar të RTK-s në YouTube, po ashtu edhe në Facebook, po ashtu mund të na ndiqni edhe në Instagram në faqen e Voyage RTK. Të ndëruar shikues, shihemi të dielën tjetër, mirëmbrëmje.